Kujdesi për shëndetin duhet të jetë edhe më i madh gjatë këtyre ditëve të nxehta. Temperaturat në vendin ton kanë arritur mbi 40 gradë Celsius. Duke u nisur nga kjo, si dhe nga shtimi i numrit të mysafirëve për shkak të sezonit turistik, në urgjencën e Ulqinit pa dyshim që është rritur edhe numri i pacientëve, ta ndër të tjera Ardita Velia i Gjoni, udhëheqës e urgjencës në Ulqin. Dhe këtë vit, si dhe çdo vit tjetër, normalisht kemi raste të mjaftueshme dhe po ashtu puna rritet gjatë sezonit të verës. Nuk janë vetëm qytetarët e Ulqinit, po kemi edhe numër të konsiderueshëm të turistëve të cilët vijnë dhe kërkojnë ndihmën e parë tek neve. Rastet janë të shumta, në një turn prej 24 orësh kemi mbi 100 raste në ditë, ku normalisht kemi lloje të ndryshme të kërkesave për ndihmën e parë. Janë më të shumë pacientët të cilët paraqiten këtu apo ju duhet të jeni në terren? Të shumtë janë ato që vijnë tek neve për të kërkuar ndihmën e parë, por po ashtu kemi edhe në terren. Kemi mjaftueshëm për të mbuluar dhe terrenin, por këtu është numri më i madh. Sa i përket stafit, ato janë mjaftueshëm, por është e rëndësishme që pacientët të raportojnë në kohë. Kemi vetëm një ekip për teren, por është mjaftueshëm për sezonin e verës, nëse ekipi tjetër i pret të gjithë pacientët cilët vijnë dhe kërkojnë këtu ndihmën e parë, sepse kemi kërkuar dhe përforcime, kështu që për këtë verë jemi të mbuluar. Rastet më të shpeshta janë ato të goditjes nga nxehtësia. Janë pacientë që paraqiten më shpesh për shkak të dhimbjeve të forta të kokës, ndryshimeve të presionit të gjakut, etjes së shtuar dhe ngushtimit të fushës së shikimit. Si çdo vit, rastet më të shumta janë goditjat nga i nxehti. Kemi një numër të konsiderueshëm të pacientëve të cilët vijnë tek neve për të kërkuar ndihmën e parë, por të shumtë janë dhe ato që kërkohet ndihma jonë të dalim në teren sepse është e pamundur që ato të vinë këtu për shkak të shenjave të tyre klinike. Kemi po ashtu dhe virusin e stomakut, kemi dhe rastet e tjera normalisht nuk palën brapa dhe tensionin, problemet me zemër, problemet të ndryshme ishemike, por që të gjitha normalisht janë të menaxhueshme. Ulqini si vend bregdetar ka pasur edhe rastet të mbytjeve në det duke përfunduar dhe me fatalitet. Këtë vit, fatmirësisht, nuk ka pasur asnjë rast të tillë. Mund të themi që kemi pas shumë pak raste, deri nga fillimi i sezonit deri tani, komplet kanë qenë 2 ose 3 raste të cilët kanë qenë të menaxhueshëm dhe me sukses. Por që rastet vinë dhe shtohen, mbytjet janë pak më të menaxhueshme për shkak se dhe sikur pacientët tashmë nuk e kanë problem atë pjesë. Pjesa më e vështirë është pjesa e goditjes nga dielli që paka shumë pacientët janë të shumë të numër. Cilat duhet jenë disa këshilla, në cilat orë duhet kemi më shumë kujdes mos paraqitur në diell, apo sa ujë duhet konsumoj, si të ruaj? Këshillat janë të shumëta, si fillim duhet që nga ora 11 deri nga orën 5, të gjithë njerëzit të mos dalin në diell, ta shmangin këtë pjesë tek ekspozimit në diell apo të shkojnë në plazh, vetëm nëse rastet që janë urgjente dhe duhet të dalësh, por nga ora 11 deri në orën 5 është rrethësisht e ndaluar që të dilet në diell. Duhet të hidratohen mirë, minimumi 2 litra në ditë të konsumojnë lëngje, dhe kur tham lëngje them për pjesën e ujit, të mos pinë lëngje me gaz. Po ashtu është e shumë e nevojshme që të jenë të veshur dhe me sa rroba më të lehta, të jenë ngjyrat pak më të hapura, të mbajnë dhe kapele. Dhe po ashtu është e rëndësishme shumë që të lyhen dhe me krem me faktor 50 mbrojtës, sepse është një faktor i rëndësishëm. Ndërsa temperatura në ambient të mbyllura duhet të jetë në një diferencë prej vetëm 7 gradë në krahasim me temperaturat jashtë. Kjo është shumë e rëndësishme sepse shpesh i qëndrojmë në ambientet të mbyllura dhe ndryshimi i temperaturave nga brenda jashtë është shumë i madh dhe normalisht pastaj pacientët edhe e marrën atë goditjen kryesore pra nga ndryshimi i ambientit. Duhet të jemi të kujdesur që të kemi një balancim në temperatura. Moshat më të rrezikuara normalisht janë moshat mosha 3, pra që është mosha më e moshuar dhe fëmijët e vegjël po ashtu dhe shtatzanat ose pacientët e cilët kanë sëmundje kronike. Këto janë vërtet shumë të rrezikuar, por nuk mbetet mbrapa dhe pjesa tjetër e popullsisë që duhet të ruhen.